Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ajo është shtëpia më e famshme në Shqipëri dhe padyshim që ngjarjet e krijuara janë në qendër të vëmendjes. Banorët po përflitin kudo në rrjet dhe janë kthyer në protagonistët e përditshmërisë sonë, duke transmetuar shumë emocione të forta teksa rrëfejnë historitë e tyre apo edhe gjatë përditshmërisë, konflikteve dhe raporteve me njëri tjetrin. Personi që menaxhon Instagramin e Kiara Titos ka bërë një njoftim për të gjithë me anë të një Instastory. Pas ditës së sotme, asnjë ndjekës nuk do mund të komentojë në postimet e Instagramit të saj, pasi ato janë bllokuar. Ky vendim është marrë për shkak të shumë komenteve negative dhe ofenduese ndaj saj. Na vjen shumë keq që për shkak të disa prej jush që përdorni gjuhë urrëti në rrjetet sociale dhe një fjalor të papërshtatshëm, shumë dashamirës dhe mbështetës të Kiaras penalizohen duke mos patur mundësi të komentojnë në postimet e saj. I hapën komentet për këta të dytët, por fatkeqësisht do të mbyllin përsëri. Bullizmi, sidomos ai në rrjetet sociale, është një fenomen që askush nuk duhet ta përjetojë. Askush. Me dashuri, Team Kiara.